Pasdite se djeles ofron klasikën e futbolit shqiptar Vllaznia Tirana, ndeshje që do luhet në orën 16:00 në stadiumin Loro Boriqi në Shkodër. Për trajnerin e Vllaznisë, kjo ndeshje është një rëndësie të veçantë, jo sa tha se do shohim si përparësi për të siguruar një vend në Europë. Ndeshja për të dyja skuadrat është një rëndësie të veçantë. Më intereson që duke pas parasysh ndeshjen e fundit me Kuksin, skuadra të korrigjojë gabimet që ka bënë ndeshja me Kuksin. Edhe vazhdojmë punën që të shohim më tej. Normal që Tirana është 6 pikë para nesh, po mos harrojmë që jemi dhe të njëjtë të njëjtat pikë me Partizanin, edhe skuadrat e tjera e kemi shumë afër. Kështu që ne do të shohim të ndeshje vetëm si përparësi për të siguruar një vend në Europë. Ndërsa mesfushori Fjalë Jonuzi u shpreh i lumtur që po ndihmon ekipin me golet e tij. Jam i lumtur që i kam ndihmuar me golat e shënuar, po edhe me formën e mirë. E rëndësishme është jo vetëm të shënoj, po edhe të bëj performanca të mira, kështu që shpresoj të vazhdoj edhe më tej me këtë formë, edhe pse jo edhe me ndeshjet e radhës të shënoj prapë. 3 pikë është shumë e vlerë nesër, por nuk duhet ta marrim edhe me shumë o jeta vdekje. Normalisht është një ndeshje shumë rëndësishme, pasi i afrohemi 3 pikë kryesuesve. Edhe kanë një ekip cilësor, edhe ne po ashtu, kështu që do bëhet një ndeshje shumë e bukur dhe shpresojmë që të marrim maksimumin. Tirana mban vendin e parë me 37 pikë, ndërsa Vllaznia një nga pas me 6 pikë më pak.